Rikthyem në studio, ndërsa jemi tashmë në rubrikën Javë Raport, Javë në Qyteti, shkojmë në Sarandë, atje ku është Thoma Nika këtë mëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje, Thoma. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dhe sigurisht në përshëndetjen e parë duam të dim një përshkrim se si ka nisur mëngjesi dhe dita në qytetin e Sarandës, më tej tek raportimi i zhvillimeve kryesore apo aktiviteteve që janë duke u mbajtur tek ju. Po, Saranda gjendet në ditët e saj më të mira, natyrisht e favorizuar edhe nga moti i mirë dhe nga klima mesdhetare, e përshtatshme për të pushuar apo për të kaluar fundjavë. Më e zakonshme tani është që dita të nisë me temperatura që kapin 19 gradë, aq sa është edhe në këto momente që flasim bashkë, për të arritur pikun në 27 gradë. Kështu ka ardhur pra edhe dita e sotme, e se çfarë do të thotë kjo është e kuptueshme, ata që janë pa angazhime kanë filluar të drejtohen plazheve para dite apo pas dite, e plazhet tona shihet të jenë të kompletuar tashmë me kulla vrojtimi dhe me tapa kufizuese të hapësirës ujore të lejuar për notim. Duhet thënë se shihen në masë të huaj që bëhen frekuentues të plazheve si atyre publike në Sarandë edhe plazheve që ofrojnë subjektet private në Sarandë apo në Ksamil. Duke qenë se ende Saranda nuk ka hyrë në fazën intensive të turizmit, anijet turistike apo skafet e vegjël nuk ofrojnë akoma në masë guida ditore drejt plazheve, por ajo që bie në sy është shtimi javë pas jave i anijeve të mëdha turistike. Ato ankorohen buzë shëtitores duke e bërë më të bukur peisazhin e Sarandës mbrëmjeve, ndërkohë që shërbimi që ato ofrojnë është se në bordin e tyre mund të shijosh një kafe ose të bëhesh pjesë e lundrimit përreth gjirit të Sarandës. Duke mbetur tek turizmi, dita ditës po merr përgjigje dhe pyetja e subjekteve që ofrojnë shërbime turistike se cili do të jetë protokolli i kësaj vere. Për këtë, subjektet janë njohur me udhëzimet e Ministrisë së Linjës, që parashikon një protokoll më të lehtësuar, krahasuar me atë të një viti më parë, por pa menduar që pandemia është një gjë e tejkaluar dhe nuk ka vend për rregulla dhe për kujdes. Organizimi i strukturave, sidomos në plazhe, është në respektim të largësisë standarde 2 metër në çadra e shezlong, apo krijimi i kushteve për larje, shplarje duarsh dhe për dezinfektim në ato mjedise. Ndërkohë që ka përfunduar vaksinimi i stafeve të industrisë së turizmit, nuk ka rënë kërkesa për përdorimin e maskës për personelin që shërben ushqimin e madje edhe dorashkat ku preken ushqimet. E me këto detyrime janë njohur pronarët dhe shprehet vullnet për t'i zbatuar ato për të dhënë sa më shumë siguri shëndetësore tek pushuesit e kësaj vere. Siguri shëndetësore gjithashtu do të ofrohet edhe në qendrat shëndetësore verore këtë verë. E një gjë e tillë është bërë gati të funksionojë edhe në Ksamil, sidomos për të krijuar realisht kushte për të ofruar një sezon turistik të lehtësuar nga hija e të ashtuquajturit armik i padukshëm. Edhe në qendrën shëndetësore verore të Ksamilit do të ofrohet bërja e testit të shpejtë për çdo rast të dyshuar me COVID-19, përveç organizimit të shërbimit shëtitës në plazhe. E po kështu mësohet se një e tillë bëhet gati të funksionojë edhe në skajin tjetër në Borsh. Në shërbim të turizmit, të rritjes së cilësisë së jetës për banorët, por edhe për cilësinë e ofertës turistike, është edhe modernizimi i menaxhimit që po u bëhet mbetjeve urbane përmes riciklimit të tyre në një qendër të ngritur posaçërisht në periferinë e afërt të Sarandës, apo me vendosjen përgjatë shëtitores në sheshin e qytetit, si dhe nëpër shkolla e biznese të koshave rrjet për hedhjen në to në mënyrë të diferencuar të mbetjeve plastik, alumin, letër e karton. Kjo javë ka sjellë këtë realitet të ri në Sarandë, shumë të prekshëm nëpër qytet si një bashkëpunim mes Bashkisë së Sarandës dhe projektit të GIZ-it gjerman. Prekja nga afër e këtij realiteti ka qenë edhe qëllimi i pranisë ditën e djeshme të ambasadorit të Gjermanisë në Tiranë Peter Zingraf. Ai është pritur nga kryebashkiaku Adrian Gurma, fillimisht në qendrën e mbetjeve të riciklueshme në vendin e quajtur Volloder në periferinë e afërt të Sarandës. Kreu i Bashkisë Gurma përmendi rëndësinë që ka kjo për një qytet si Saranda, me shumëfishim të prodhimit të mbetjeve gjatë sezonit veror. Qendra e riciklimit të mbetjeve urbane të diferencuara në burim do të ketë një kapacitet fillestar 200 ton, që me kalimin e kohës do të arrijë në 2000 ton. Zingraf e ka cilësuar këtë një projekt shumë të rëndësishëm, të konsiderueshëm në vlerë dhe në funksion të turizmit dhe të sjelljes miqësore me mjedisin. Është investim në vendin e duhur dhe në kohën e duhur, tha ai, pasi Saranda është realiteti i turizmit të shtuar që sjell edhe mbetje urbane të shtuara. Ambasadori gjerman e ka quajtur këtë një element mjaft të rëndësishëm edhe për rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, rrugë që sipas atij në 2/3 e volumit të saj zhvillohet në nivel lokal. Zingraf dhe Gurma hodhën së bashku material mbetje kartoni në presën e instaluar në qendrën e mbetjeve të riciklueshme. Nuk është ndalur as këtë javë operacioni Bregdeti Ynë. Raportohet të jenë shembur 18 ndërtime në Ksamil, një platformë betoni në zonën e Manastirit dhe një objekt në qytetin e Sarandës. Nuk kanë munguar as masat e shoqëruara me arrestime dhe me gjoba, në disa raste ekstreme të ndërtimit pa leje. Por shohim që goditja e antiligjit nga strukturat shtetërore në terren të shoqërohet edhe me një risi ligjore. E them këtë pasi ligji parashikon tashmë edhe ndëshkim të zinxhirit të njerëzve të përfshirë në realizimin e ndërtimit pa leje në vijim. Që do të thotë që edhe punëtorët e krahut paralajmërohen se do të do ta pësojnë njëlloj me zaptuesit apo me subjektin që ndërmerr ndërtimin pa leje. E kjo ka nisur të ndodhë, kështu e kanë pësuar dy punëtorë dhe një pronare në Bashkinë e Finiqit të cilët do të ndiqen penalisht. Lashë për të mbyllur raportin e sotëm një event të degës së Unionit të Gazetarëve të Sarandës, organizuar në nisje të kësaj jave. Ditëlindjen e 80 të kolegut tonë më të vjetër në moshë, por edhe më prodhimtarit, firmës së njohur Panajot Zoto, e kthyem në arsye dhe në motiv për të festuar në komunitetin e gazetarëve. Të vendosur në një mjedis artistik, rrethuar nga vepra të pikturë dhe skulpturë të Galerisë Art Saranda, u ndjemë të gjithë mirë në vlerësimin e jubileut moshor të Panajot Zotos, ndër të cilat janë 50 vite kontribut në gazetarinë e dy kohëve. Ky kontribut i veçantë i tij në gjurmimin e ritmit të jetës dhe në pasqyrimin e saj me vërtetësi e paanshmëri në median lokale e kombëtare për 50 vite me radhë, u vlerësua me certifikatë mirënjohjeje nga kryetari i bashkisë Adrian Gurma, i cili e cilësoi atë si intelektual me vizion dhe me dashuri për qytetin, si qytetar të shqetësuar për problematikat e rritjes dhe bashkëpunues për kapërcimin e tyre. Mirënjohje i dorëzoi Panajot Zotos edhe kreu i Unionit të Gazetarëve Shqiptarë, Aleksandër Çipa, e ky event u mbyll me shfaqjen e dokumentarit Panajot Zoto, pena e pathyer nga pesha e viteve, përgatitur enkas nga një grup kolegësh, ndërsa Panajoti u bëri dhuratë të pranishmëve në event librin e tij të katërt Të jetosh me lajmin, të rrezikosh për të vërtetën. Dhe kam arritur kështu në fund. Po, faleminderit dhe ju përshëndesim për raportimin, gjithçka që ju kishit përzgjedhur për të përcjellë në këtë mëngjes, ju përshëndesim, ju falenderojmë. Ditë të mbarë. Ju falenderoj unë. Mbyllim kështu këtë komunikim të drejtpërdrejtë dhe raportimin me kolegun dhe korrespondentin Thoma Nika nga qyteti i Sarandës. Ju përshëndetje dhe falenderim për të gjithë miqtë që na ndjekin sot nga ky qytet nga Saranda.